përpara anë publike, etjere, etjere. Mirë po, në Kosovë është pritë që kur vini ju në pushtet, ka me ndodhë shumë ma shpejt plot gjana, cilat nuk janë të ndodhë. Po ju flasë edhe unë për veti. Po ju flasë edhe unë për veti. Nëse vazhdoni kështu edhe 3 vjetë, a me nëni ju që ka me qenë arsye bolshme për një votu së qëj me ju votu për sëri? Unë një di që Albin Kurti dhe Vjosa Osmani janë politikanë të ndërqeqëm, politikanë të cilët kanë marrë shumë seriozitet punës, vish një muaj mjau hek edhe opozitës, edhe qytetarëve, që Albin Kurti dhe Vjosa Osmani nuk janë magjistarë. Për që ato shka na po prej se mu bon brenda një viti, me të vërtet do të më konë magjistar. E pëse s'na nuk... keni thonë që shtu para zgjedhjeve që s'keni me konë magjistar? Se në zgjedhje t'inglëshit krejtë si magjistar. Dhe jo veç ju. Shiko, ndashta fushota i ka ato premtimet që duhet bënë, sepse ti paraqet synimet. Por realiteti ka herë ti vendos në bas situatës që e ki në teren. Pe marrë një shembol, ndoshta e shikon futbolin. Trajneri, kur të folë me lejtarët e vetë, e merë obligim që na me fitu lojën gjithësësi. Po kur ti në lojë, ndojëherë nuk mundësh me fitu krejt lojën. Publikat banë presjan, lejtarët e kundërshtarët mund t'jenë matë shpejt edhe... Unë e nuk shë futbol, vishë shë shpesh lojme që një trajneri t'ju këput kontrata. Po jo, këputim juve kontratën pak ma shpejt sësa që i keni dhe në fund. Shiko, tash, edhe City është në vendin e parë në ligën e Anglisë, po ka dhe ajo nëj humbje, ka dhe nëj barazim, kështu që në fund funit, ne kena me do në vendin e parë. Edhe kena mu konë qeveria ma e mirë në historinë e Kosovës. Ne kena me qenë presidencia ma e mirë në historinë e Kosovës pas luftës.